Presidenti i Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi, përmban konferencë për media, i cili edhe njëherë u shpreh skeptik për arritjen e një marrëveshje përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por Thaçi u zotua se nuk do të ketë ndarje të Kosovës, duke thënë se nuk do të lejojë shkëmbim të territoreve apo ndonjë republika serbska. Megjithatë, tha procesi i arritjes së marrëveshjes Kosovë-Serbi nuk do të jetë proces i lehtë, meqense e përmendi demarkimin e kufirit me shtetin serb. Korrigjimi i kufirit ta mundson njohje direkte të pavarësisë së Kosovës dhe bashkimin e Preshevës, Medvegjes dhe Bujanocit, që nuk kupton edhe njohjen direkte nga 5 shtetet e bashkimit evropian. Marrëveshja mundshme paqësorë që mund të arrihet mes Kosovës dhe Serbisë. Çdo ditë më tepër, është duke marrë një përkrahje të gjerë dhe të domosdoshme për paqen dhe stabilitetin rajonal. Të gjithë e dinë dhe janë të vedeshëm, se sa më paqe të arrihet marrëveshja, aq më interes është për të dy vendet, për paqen dhe të armën evropiane të dy vendeve tona dhe rajonit. Në të njëtën kohë, më lejoni që të theksoj se nuk do të jetë fare proces i lehtë edhe në të ardhmen, për ditët, javët dhe muajt e ardhshëm. Sepse do të kemi demarkimin e kufirit, apo kurrizimin e kufirit prej 430 kilometrash. Nuk mund ketë njohje pa reciproke, pa përmbylljen edhe të këtij procesi, apo paralelisht. Korrigjimi i kufirit është i mundshëm dhe i siguron Kosovës njohje direkte nga Serbia, automatike, dhe bashkimin e Preshevës, Medvegjes dhe Bujanocit me Kosovën. A i tha se shumë e rëndësishme që spektri politik në Kosovë janë pro-dialogut. Si pas ti, nuk ka dialog në mes Shqiptarve dhe Serbe, por ka dialog në mes shtetit të Kosovës dhe Serbisë.